Rikthehemi miq të dashur për të folur për çështjen e mirë ditës, mbi të gjitha për punën dhe ato që ka parë dhe gjetur kreu i ri bashkisë së mirë ditës Albert Mlyshi, i cili është me ne në këto momente. Zoti Mlyshi, mirëmëngjes. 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 Kryetar, je mësuar me këtë kryetar, përshëndetje? Në fakt më pëlqen Albert ose siç më njohin, në fakt Berti shkurtimisht. Mirë. Super. Zoti Mlyshi, si kanë qenë këto muaj për ju? Të jemi sinqert, janë dy muaj, po themi dy muaj shumë intensiv, nga mëngjesi deri vonë, sepse ashtu është në fakt edhe punat e qenërit kryetari bashkisë, kërkon një impjenime maksimale dhe kërkon që t'jesh në lartësinë e duhur për t'ju shërbyer qytetarëve. Takimet e vazhdueshme me qytetarët, të cilët presin minimalisht të bisedosh me ta për hallet e shqetësimet e tyre, bën që të të kesh impjenim maksimal. Dhe kjo ka qenë impjenimi gjatë gjithë kohës në këto dy muaj. Megjithatë, duhet na tregoni pak se çfarë gjetët kur futët në zyrën e bashkisë së mirëditës. Ka pasur një paraardhës i cili ishte personazh, le të themi, i çuditshëm për mos u përhapur në etiketime të tjera. A keni pasur diçka që ju ka vrarë syt, që ju ka shqetësuar, ju ka tronditur? Në fakt, ajo që e shoh shumë problematike ose më saktë e kemi ditur edhe përpara, është numri i lartë i punojësve të cilët bashkia, po themi, disponon. Përveç saj, numri i lartë i punojësve, por numri i lartë jo eficient, pra që do thotë jo produktiv për banorët, jo produktiv për mirë ditën, dhe aq më tepër duke e di që një pjesë e madhe tyre, pa tjetër që kanë probleme ekonomike, janë punësuar aty thjesht për të menaxhuar jetën e tyre ekonomike. Për të marrë rrogën. Po, kurseci për të shërbyer në një pozicion apo punë që është caktuar. Vazhdon të jetë, ose më saktë është kthyer kjo edhe në mentalitet, në fakt, dhe kjo është problemi i madh, është kthyer në mentalitet që bashkia mund të jetë institucioni i cili punëson, fatkesisht, ose më mirë të themi, nuk mund të funksionojë dhe nuk funksionon dot në këtë mënyrë, sepse presupozohet që një administratë e cila ndërtohet për të shërbyer qytetarëve nuk mund të jetë, po themi, ai institucion i cili të punësojë brenda organikës të tij, qytetarët për të ndërtuar jetën e tyre ekonomike. Po, bashkia është një instrument shumë i rëndësishëm për të ndihmuar qytetarët të kenë mundësi të tjera punësimi, por jo të jetë bashkia ajo që të plotësoj, po themi, mundësitë apo nevojat e qytetarëve për sa i përket punësimit në organikën e saj. Pra, ky numër i lartë dhe jo eficient, jo produktiv për qytetarët, është një gangrenë e madhe e cila më ka marrë shumë kohë, po më merr shumë kohë, sepse duhet ndërtuar një, po themi, një organik e cila të jetë produktive, të jetë efektive, dhe normalisht që mos jetë rënduese në buxhetin që ka kjo bashki e cila për hir të vërtetës është një buxhet shumë minimal. Dhe në këtë ngarkesë së numrit punojësve, patjetër që kufizon çdo mundësi për të investuar edhe për të punuar. Zoti Mlyshi, jo më larg se ditën e hënë në fakt kemi folur edhe për mbylljen e klasave të para dhe shkollave në disa zona të vendit, e cila nga ana tjetër, nëse do t'i kthehemi sërish edhe programit të zgjedhjeve lokale të 14 majit, fokusi juaj ka qenë edhe frenimi i largimit të rinjve. Si do të punoni? Cila do të jetë puna juaj në këtë drejtim? Shiko, është fenomen kombëtar. Normalisht që mirëdita është prek shumë, duke qenë edhe një zonë ose një krahinë e cila nuk ka shumë mundësi, po themi, ose më saktë, mundësitë e punësimit ndërmarrjet më dha janë të vogla. Dhe patjetër që qytetarët pastaj janë të interesuar të ndërtojnë jetën e tyre në vende të tjera aty ku kanë mundësitë edhe të punësimit edhe mundësitë ekonomike. Kam tentuar që ditët e para të punës time të lidhem me ndërmarrje, me po themi
investitor të cilët mund të ofrojnë mundësi të hapjes së vendeve të reja punës një ditë, normalisht duke qenë dhe bashkia një hapsir mundësie dhe lehtësimi për çdo investitor, në mënyrë që të paktën atë që e kërkojnë në mënyrë të përditshme punën të mund të fillojmë ta gjenë mirë ditë. Dhe këto janë disa nga hapat të cilat kemi filluar të punojmë për të gjetur mundësitë që qytetarët të kenë hapësira të duhura të punësimit. E pastaj janë disa indikatorë që normalisht ekonomik që do duhet të planifikohen gradualisht dhe të hynë veprim në buxhetin e arshëm, në mënyrë që të rinjtë të kenë hapësirat e duhura minimalisht në ato institucione ose në ato ndërmarrje drejtorie të cilat bashkia e mirëditë është po themi menaxhuesi tyre, në mënyrë që të rinjtë të cilat kanë rezultate të larta, pra që janë rezultate të larta të kthehen të punojnë në mirëditë. E patjetër nëpërmjet mundësive të ndryshme të biznesit, të ndihmës ndaj tyre, do të tentojmë që me buxhetin e parë të vim ndihmë qytetarëve ose të rinjve, po themi që duan të hapin një aktivitet të tyre dhe duan ta ndërtojnë jetën e tyre mirëditë. E kam thënë dhe vazhdoj tani them absolutisht që mirëdita ka pafund mundësi për të zhvilluar dhe do të luftojmë fort që këto mundësi të cilat i ka mirëdita të vijnë në jetë dhe të lehtësojnë në mënyrë të po themi në një periudhë të caktuar kohore të fillojnë të lehtësojnë jetën e qytetarëve, jetën ekonomike të tyre, ku ata kanë hapësirat e duhura, mundësitë e duhura që të ndërtojnë jetën e tyre këtu. Dhe të mos jenë gjithmonë në pritje të hapit për t'u larguar. Dhe kjo, to janë disa nga iniciativa pa tjetër që kërkojnë edhe një bashkëpunim të gjerë me qeveri, e njëkohësisht kërkojnë... Edhe kohë, sigurisht. Kërkojnë kohë, kërkojnë periudhë të saktuar që duhet të ndërmerren si iniciativa, pasi nuk janë që ndërtohen në ditën e parë, erdhë dhe i sistemon qita. Pra kërkojnë periudhën e vetë saktuar të kohës. Një qartë, ndërkohë, flasë pak për sezonin turistik, na u tha që erdhën me miliona këtë verë, mirëdita, patin në një lokëm të vogël modeste nga këta miliona turist, patit huaj, apo vetëm mirëditorë që ktheheshin pranë familjeve tyre? Në fakt, ajo për cilën kam folur vazhdimisht edhe gjatë fushatës elektorale, por edhe që jam përpjekur të shoh mekanizmat, këto kohë janë pikërisht mundësitë e turizmit. Mirëdita... Besoj se ka projekte AZBR-je bujtina të financuara nga shteti në përmirë ditë? Po janë me numër shumë vogël ose as pak në krahasim me çfarë mund të ketë mundësi mirëdita. Dhe në fakt, këto janë ato hapësira që cilat e thashë dhe më përpara, po përpiqem të ndikoj që turistët të mund e para të promovojnë mirëditën me ato vlera historike, kulturore, natyrore që ka për t'i promovuar si vlera edhe turistike, dhe pastaj normalisht që kjo është pritshmëria një hapi tjetër. Këtë sezon të jemi sinqerë, edhe migrantët ishin një qip në numër më të vogël se sa herë tjera. Që është mund të them turizmi ka qenë në nivellet e saj më të ulta, të paktën mirë ditë. Presim, punojmë të gjejmë mekanizmat pikërisht për turizmin, atë që ka mund të jetë, po themi, indikatorit që mund të ndikoj në rritjen ekonomike të mirëditës dhe të mirëditorët, duke promovuar pikërisht këto vlera që mirëdita i ka me shumicë, në mënyrë që turizmi të rritet në vitet e ardhshme. Absolutisht. Ndërkohë, një kuriozitet të letë spostojmë pak nga konkretja tek parimoria. Ju jeni pjesë e fytyrave të reja të Partisë Demokratike, cilat rezultuan një bast i suksesshëm, madje një kërkesë e mëhershme edhe e opinionistëve, analistëve dhe strategëve të ndryshëm që PD do të bëjë më konkuruese me fytyra të reja, por demokrat vjetër. A mendoni se ka vletur kjo në raportin tuaj me qytetarët e mirëditës dhe a është kjo një strategji fituese që duhet ta ndjekë Partia Demokratike në çdo qytet të Shqipërisë?
Tani, normalisht që pas rezultate dhe pas fitore, se cili mund të bëjë analizën e ti politike për të nxjerr pa ato Pikat e themi forta. indikator që po. Unë mendoj që absolutisht në rastin e mirëqitës, nuk po them për vete, por se cili i ri, po themi që ka nivelin e saktuar shkollimit apo të integritetit ti, do kishte pas pikët e ti plus në konkurimin në zgjedhje. Jo se isha unë i ri, por çdo i ri mund, pra me ato nivele të tuara që kërkojnë të konkurruarit në zgjedhje apo të marrit pjesë në zgjedhje, do ndikonte të merrte atë pjesën pozitive të elektoratit. Unë e kam ndier gjatë gjithë fushatës, normalisht që e ndjej edhe në atë që ka qytetarët më përcjellin çdo ditë në takime apo në diskutime të përditshme që jam këtu në Mirëqit, që ashtu si që jam i ri, realisht ata presin pikërisht edhe risi në qeverisin lokale, dhe do duhet që të punoj pikërisht për ato që janë edhe cilat i kam paraqitur në fushat, për e cilat janë edhe pritshmëri që qytetarët kanë. Të flasim në mënyrë të sinqertë, mirëditorët, po flas për mirëditorët, kanë vlerësuar edhe, po themi, të rehen ato që është nevojshme ndryshimi i një qasje tjetër në politiken 30-vjeçare të majtë të djathtë. E Atë e qartë. kam vlerësuar dhe atë shoh edhe në përditshmëri që qytetarët kërkojnë të ndryshojnë elitat politike dhe duke që edhe kjo ka ndikuar edhe në rezultatin tim. Patjetër që edhe shumë indikator të tjerë, por kjo është një qasje të cilat qytetarët e duan. Me qënë se përmëndëm qytetarët, zotin Mëlyshin, do shtë është pak herët për të folur, po sigurisht edhe ata e kanë një komend se si e kanë vlerësuar punën tuaj deri më tani. Cilat kanë qënë mendimet të tyre? Shiko, është një periudhë e shkurtër dhe normalisht që nuk presim që hallet e qytetarëve, të cilët janë prej vitesh të pasqyrë, të zgjidhen për 2 muaj. Ashtu sikurse absolutisht ndjej normalisht që janë vështirësi të pushtetit lokal përballë një numri të madh hallesh të shqetësime që kanë qytetarët. Dhe ato probleme, ato shqetësime kanë në maksimum energjitë e mia pikërisht për t'u përgjigjur dhe për t'i ndjekur në mënyrë që në një periudhë të caktuar kohore të fillojnë të marrin zgjidhje. Po, ajo që në fakt që nuk duhet kishte ndodhur për te çdo politike. Qytetarët presin në minimal, ja kam thënë këtë edhe përpara zgjedhjeve dhe kam gjetur po ashtu. Qytetarët presin të çajë një hall, të takohen, të priten, të diskutojnë me kryetarin e bashkisë, me punonjës të administratës, pikërisht për të filluar për të gjetur ato mënyra dhe rrugët se si mund të sillen shqetësimet dhe hallet e tyre. Kjo është një nisëm, po pa tjetër që gradualisht, me mirë kuptimin e qytetarëve, pa tjetër që duhet kuptojmë se bashkia Mirëqit, e thashtë dhe me përpara, në mundësit e saj ekonomike, është në pamundësi të zgjidhë se ka shumë probleme që ka Mirëqita, por ama angazhimi i bashkisë Mirëqit, i stafit të bashkisë Mirëqit, i kryetarit bashkisë Mirëqit do të jetë maksimal për qenë në lartësinë e duhur, në ato hale, në ato shqetësime që janë të zgjidhshme, janë të mundshme dhe janë të realizueshme nga kapaciteti që ka ekonomike që ka bashkia Mirëqit. Dhe duke që qytetarët e ndjejnë edhe vështërsinë që është në bashkim i ri për të zgjidhur gjithë ato probleme. Dhe në fakt problemi kryesor, e thash edhe më parë, është çështja e punësimit, qytetarët kërkojnë të punësohen, kuptohet për të revitalizuar jetën e tyre ekonomike, por që numri i kaq i lartë i papunësisë, patjetër që pastaj do ndikonte në shkënjimin e secilit në mënyrën e menaxhimit tjetër të tyre në Mirëqit, e kjo do të qëndë pastaj edhe tek largimi i tyre për një jetë më të mirë në vende tjera.
Absolutisht e drejt. Me media dhe atë që e kam biseduar në mënyrë periodike, edhe sot që flasem e kam ditë që të caktuar pikërisht për pritjen e qytetarëve dhe adresimin e secilit hall problem shqetësim që ata përqojnë tek bashkia pikërisht për të qetur zgjidhje. Është një problematik që duket është për te edhe mundësive të bashkisë Mirëdi, duhet të integrohet mënyra dhe qasja duhur që edhe të informohen se cilat janë nga problematikat që janë të mundshme për të zgjidhur nga bashkia Mirëdi, për të ndarë në mënyrë institucionale se cilat janë orientimi i problematikave mbarësi edhe të institucioneve që të marrin zgjidhje, pasi jo të gjitha problematikat zgjidhen tek bashkia dhe tek kryetari i bashkisë. Në këtë mënyrë jam përpjekur që t'i adresoj duke kombinuar edhe me faktorë të tjerë të pushtetit qendror që janë këtu në Mirëditë dhe absolutisht e kam gjetë edhe bashkëpunimin e tyre në mënyrë që të koordinohemi bashkarisht si me institucionet e arsimit që janë të varura nga pushteti qendror apo me ato të energjisë elektrike apo institucionet tjera spitalore tjera me radhë që përpiqemi të po themi kanalizojmë shqetësimet e qytetarëve tek secili prej këtyre institucioneve për të marrë zgjidhje. Pra, qytetarët orientohen në mënyrë periodike tek bashkia, pastaj kuptojnë që disa nga problemet dhe shqetësimet e tyre janë në varësi të institucioneve të tjera, të cilat në fakt nuk janë në varësi të bashkisë Mirëditë. E qartë. Pyetja e fundit, zoti Mlyshja, a e keni gjetur projektin infrastrukturor që do të jetë shenja juaj në bashkinë e Mirëditës në qytet? Kemi nisur me punë të vogla, por që bëhen me hapat të mëdha. E thash, dhe më përpara, kemi gjetur një numër të madhë punojësish që në fakt asë një prej tyre, ose në pjesë e madhe tyre, nuk e dinin edhe linjën e tyre të ku ishin të punësuar, dhe jemi përpjekur të orientojmë pikërisht aty ku janë të punësuar dhe ku kanë mundësi t'i japin nga energjitë e tyre apo nga eksperiencat e tyre. Dhe duket që gradualisht qyteti në bazë të angazhimit të gjithë punojësve, normalisht që edhe nga ana shërbimeve apo infrastrukturës apo shërbimeve të tjera që ofron bashkia, të jenë lartësinë e duhur për të punuar. Pastaj mundësitë ekonomike aq sa janë, por ama angazhimi dhe vullneti të mos mungojë nga asnjë nga punojësit e bashkisë. E qartë, çdo projekt që bëni, amanet, ju jeni djalë i ri dhe simpatik, thjesht mos bëni tender për serializimin e qenve, kjo nuk kishte lidhje me asgjë që mund mendoni. E mbyllim këtu. Jo, t'jemi sinqert, është një nga problemet më të mëdha që kam. Problemi i kafshëve ose i qenve në qytetet si Rrëshëni dhe Rubiku, nuk kanë qenë ose nuk janë të përgatitur, po themi, në pjesën e buxhetit të bashkisë për gjetur një mënyrë se si të mund të paktën kemi sigurt qytetarët, po përpiqemi, po themi, të ndërtojmë një projekt se si mund të matëm me po themi projekt pikërisht me mundësitë e bashkisë, me punojësit e bashkisë, me brenda pronave të bashkisë. Zoti Berti, mund të jetë sa më ekonomik. E vlerësoj shumë që u përgjigje me seriozitet, po më lejo ta rimbyll me batut. Edhe nëse do e bësh jashtë bashkisë, këdo që të gjesh, as gruaja nuk do shqetësohet se Alma është në Burg. Dakord, faleminderit shumë. Jurojmë suksese në punën tuaj. Ju faleminderit. Përshëndesim. Do ri takohemi për të kontrolluar si po vazhdon me punën. Gjithë mirat.